asësi nuk do tjetë një etnik. Atëherë, duhet për të dhënë zgjidhje një problemi, duhet problemin kuptuar në thelpë, dhe mbi bazën e kësaj do thosha që dhe duhej fillimisht të qartësohej, nëse dokumentin nënshkruar në Bruxelles me 19 prill të 2013 ka vërtet të gjitha elementet substancialisht të një marveshën ndërkomtare, apo jo, e para dhe e dyta, nëse nuk qëndrën kjo, atëherë duhet vlerësuar nëse vërtet ka një kërkes puro-politike për të letëtemi për të ngop apetitin e sërbis duke pas një rëndor brenda Kosovës për mes një entitetit të tjil. Letik themit të parës, unë mendoj që doktrina ndërkomtare ka përcaktuar mjaft qartë se qëfar realisht quaj marveshë ndërkomtare dhe mbi këtë bazë Në këtë dokument i cili përbët nga 15 pika, gja është për e tyre që flitet për bajsin e komunave me shumit sërbe, ku flitet për statutin, për shtrirjen, për kompetencat dhe për statusin ligjor të saj, ka, ka në vetë vetë mangësi të theksuara. Cilat janë ato, nuk do të harruar që me datën 22 prill, Qeveria Republikën Sosos në atë ko ka miratu vendimin ka miratu përmes një vendimi në shkrymin e ati dokumenti dhe më pas kuvendi Kosovës ka nxjerë dhe një rezolut në mbështetit të ati dokumenti dhe naturishtë që nxjerë dhe një lich për aprovimin e marveshës nërkontare. Dhe që ditëreshtë, një një nisteni ati ligjit kërkën që gjdole marveshë në nërkontare që lidhë Republika Kosovës përmes Ministrisë e Punët Jashme duhet të regjistrohet pranë sekretariatit e komit bashkuara dhe kjo nuk ka ndodhë. Për te kësaj, kemi kartën e kombet bashkume, përkatsisht në 102, ku thët që të gjitha shtetet të cilat nënshkruajnë nëshkruajnë marveshën dërkomtare dhe këtu i referon dhe konventave dhe traktateve, duhet të aregistrojnë pra në sekretariatit të komën bashkume. Dhe këtë nuk e kemi bë, sepse nuk e kemi subjektivitetin dërkomtar të konfirmuar si shtetantar në OKB. Pra, në këtë kuptim, ka mangësi të theksuara këtë dokument i prezentuar si marveshën dërkomtare. Dhe i si ti, zoni Puri, a nënkupton që qeveria ka një pozicion që mund të, të tërhiqet potencialisht marë parasysh edhe momentumin politik dhe deklarime që kemi të aleatve më të mdhenjë ndërkomtarë përfshisht e dhe bashkuartë Amerikës. Ashtu si që sëtë ambasada është e dhe bashkuartë Amerikës kaftu përfacuës të kategorive të ndryshme të shështërisë tonë, pra duke fillu nga politika, shështëria civile, njëzit e shkencës e kështu me radhë, do duhe që edhe qeveria Republikës Kosovës të organizon të një takim gjithë përfshirës për të caktu dhe definu qartë nëse ai dokument përbën marveshën ndërkomtare dhe me obligime ligjore për shtetin e Kosovës. Dhe profesor, si Juve, a përbën për jo? nëse kjo nuk ojo? qëndran, atëherë do duhet të konsiderohi më pastaj kërkesa politike e një shteti alat, një shteti mikë, si që është Shëbaja, kundrejtënesh për ta... Profesor, si Juve, a është obligim ligjore, apo jo? Se po për e përbën Unë sa po e thash që në vetë vete substancialisht nuk i ka të gjitha atributet e një marveshje ndërkomtare. Për posa saj, doktrina e të drejtës ndërkomtare njefë që marveshje ndërkomtare nuk në nëshkruan nga shtetet respektive me kushte. Dhe cilë është kushti këtu, neve ne në momenti kur kemi nëshkru një dokument që i kemi dhënë epitetin e të që...